profesional, kemë pas e gazetar tri që kanë kry universitetin të universiteti këtu, Ramiz Kelmendi ka qenë, ndokë këtu profesor në atë fakultet, në Gjiri. Dhe shpesh herë, aja armë ka marë mu, mas 2-3 vjetë për vuj, më arë me shku gazetarë më ligjeru anën praktike, si ndodhë në rastet kur lajmërohet një rast, vin gjithë gazetarë, ju si policit që... Ju përvojën gjendet... e këti komunikimit masiv, apo thjesht të pa të bo, pra ju e mërë si në tyrë dhe... Unë edhe ma parë, do të dhe në 90-ën, për shteti atërshën në ka qitë pepune, kom qenë profesor në Akademin Polisorë të Kosovës, kom dhanë landë juridike edhe landë kriminalistikës. Pra ju e kishë vetëm një përvoj? Për një përvoj të policore, kom pas, do të thotë, atërë, ku në kanë dërgu në atë shkollë për 15 vjetë, prindim ka dërgu në Akademi Policore, për shkak mos më që ushtarën, dikun në Serbia në jena, por me kryo dhe ushtrinë edhe në Akademi 4 vjetë. Se për komunikimin janë edhe gazetarët, ata ndoshta edhe më të vjetër sot edhe se Vullneti që e përmendin këtë bashkëpunim, ka qëtë mirë edhe të afër që e kam pas me juve, zoti Morina, gjë që është për të vlerësu. Na kemi pas një gazetari, më në besoj se ka qenë edhe ashtë gazetari shumë e mirë. Sikur mos tishtë e gazetaria edhe shëqëria civile, gjitha ndoshta edhe si polici nuk kishu me qenë këtë profesionalizm që e kemi, na kanë dimu, edhe të miren, edhe të keqen me qitë në po. Qëka ka qenë një sfid më e madhja për juve në krejt vitet, sa keni qenë si zëdhënë si policisë e Kosovës? Po, sfidat matë mdo kanë qenë dëshira ime me afru informacione sa ma shumë, sa ma të bëllshme qytetarën në përmes gazetarëve, në njërë indirekte, dhe thotë, e përmes gazetarëve. Edhe atëherë ka qenë pak e pa mundshme shpejt informacioni me mëri, për shkak se ka qenë një birokraci pak e umnikut, për asyë se në departmentet kryesore të krimit e tjera ka qenë përfaqësues të umnikut, nuk kanë qenë policisë Kosovës. Tani me marrjen e kompetencave tona, tash është ma lehtë për zëdhënësin, për asyë se informacioni e ki drejt për drejt. A është darë gjithë informacion që do duhet plasohaj për opinionin, të konsultohaj? Po, duhet para prakisht me të adërgua ta me shkrim, ti mja dhonë gazetarëve. Kështu që na e dishum që ka ndodhë rasti, ka ndodhë vrasja, ka ndodhë grabitja, gjithë edhe gazetarët edhe unë e dirë rezidencë. Po nuk më shumë me dhonë para prakisht informacionin pa pas një pëlqim para prak prej departmentit krime. Dhe në fakt, nësë zgaboj atë ko, pra qështja zëdhënësit ishte centralizuar, pra kështë vetëm një zëdhënës policia, jo se është ndodhë ta shikoa dhe... Njëkur ma vonë, fillun edhe rajonet me posë zëdhënësat e të. Zëti Morina, më falë vëndat, a ka ndodhë ndo një rast që për shambull e keni te kalu këtë lojë burokracie edhe ka dalë informacione? Ka posë rastet tila. Ka posë që se kemi pytë nga një herëheq, kur e kemi po drejt për drejt rastin, kur ka posë fakte, argumente. I këmë thonë informacionin jepë e mbavon, nave që pjedhon për gazetarë. Për arsye se, u shikë një loj bürokracije, pritje e modhe gazetarëve, na vike kesh për tyjnë, vishin zyre, thishin shkobon, na adim si ka ndodhë kërë rast e tjera, pra ndaj na u duke me njëherë, me thonë, qëtë në përgjësine morëm na. Zë Mërlina, si është menagju, me qenë se pra bëtë fjallë për periudën e vitit 2000-2005, pra në atë kohë kështë ndodhur edhe të razirat e marsit dhe ishte një loj situatë jo fort e përshtashme që apëndodhë në Kosovë, dhe si e kini përshkru në fakt gjithë këto momente ku në fakt kishte një loj revolte populore që pej pas tuftës pra po rikthehej? Unë në 2004 në Sizadhenës kom qenë i vërshumë pe i gazetarë jo të vështë Kosovës, Balkanit, të Evropës, Beogradit, Bulgarisë, tana, gjitha venë, drejt për drejt. Shpesher ka ndonë në televizion e Beogradit, pa më pyjtë heqë vështë drejt për drejt jetë, sërbisht jenë televizion e Beogradit në lajme. Edhe u duke më kyshë drejt për drejt, ose jenë Bulgari, drejt për drejt në Sofi, televizion, drejt për drejt me Zalancin, ose në Shqipëri, drejt për drejt për gazetarëve, ose Macedoni, ose këtyne.